Çfarë tregon ngjyra e buzëve për shëndetin tuaj? Mjekësia popullore në lindje ka një interpretim interesant të gjendjes shëndetësore sipas ngjyrës së buzëve tuaja. Shikoni në pasqyrë dhe kuptoni se çfarë problemi keni me organizmin tuaj. Buzët normale duhet të jenë me ngjyrë rozë deri në rozë të errët, ndërsa të gjitha nuancat e tjera tregojnë për disa probleme në trup. Rozë e zbehtë. Nëse buzët tuaja janë të zbehta, pothuajse me ngjyrën e lëkurës, kjo është shenjë anemisë. Trupi tuaj i mungojnë qelizat e kuqe të gjakut dhe hemoglobinës, kështu që ju duhet të hani ushqime të pasura në hekur, të tilla si brokoli apo spinaq. E kuqe fortë. Nëse buzët tuaja janë shumë të kuqe se sa duhet, kjo do të thotë se trupi po mbinxehet dhe mëlçia po punon më shumë se sa duhet. Mëlçia është organ i heshtur që nuk ankohet, kështu që mos prisni derisa ajo të sëmuret, por ndërmerrni diçka për këtë. Ngjyrë vjollcë në të gjelbërt. Nuk është e pazakont, por edhe njerëzit e shëndetshëm her pas here kanë këto ngjyra në buzë gjatë dimrit, por në qoftë se vazhdimisht duken kështu, atëherë ajo tregon probleme me zemrën dhe mushkërit, kështu që është mirë të konsultoheni me mjekun dhe t'i kontrolloni këto organe. Vjollcë mbyllët. Kur buzët kanë këtë ngjyrë, kjo do të thotë se diçka nuk është në rregull me organet e tretjes. Prandaj këshillohet ndalimi i ushqimit të shpejtë dhe të konsumoni ushqime të freskëta të pasura me fibra. Skajet e buzëve me ngjyrë vjollcë të errët. Nëse vetëm skajet e buzëve kanë këtë ngjyrë, kjo do të thotë se trupi juaj ka një çekuilibër të ashtu quajturit Yin-Yang nga mjekësia kineze. Nga kjo mund t'ju ndodhë të keni her pasere ftohtë dhe her nxehtë. Në këtë rast, pushoni mirë, hani mirë, por mos hani ushqime të forta.